E to, forte e to. Se me dy parambajtet koqa, po, se ta lozë me një. Filaj, filaj. Filaj. Qa s'pa filaj? Nuk dhe a hezë zonin, dhe a ullë. A, jep. Në qatë do. Eto, hajte bia. Shkoj, shkoj. Në trimi trajnjerit në. E, sërë! Ej, dora, dora.
Stare, eu ai ativă. Și cum mai măsușor o tras. Nu zic nato, știi ce chiar așa. Ai de bit gata, de turat de bit gata așa, știi ce? Na. E în regu. Și să unești așa 1-0 Daniel. Bravo, Alex, bravo.
Mashallah. 30 gram. Mie, jo keq. Hoxha e koordinuar. Hoxha e koordinuar. Do të thosh më shpesh. E i shpesh. Do të muaj fas për auditore se shtator u federove më duhet me këtë gjendje. Kishe super koordinim. Do të shkëputë të vjetë që ti hapi ka këtu. Një me shodë do të vjetë që të këtë topin e mojësa. A po të shi, e të bojnë, bojnë lani, bojnë së vitë. Ja është zërin, dhe. Ja është zërin. Ja? A ja është? Jo ati me së shorit, dhe ja është zërin, se i vetë nuk keni duke folur. Opa, Bruno, bravo portier. Iqe, bravo. Oh,
Albide, pa geçik tam albide. Bak söylesene. Bunlar hiç olmuyor lan o. Dale la ver. Prince Yuri Tobinoi. E keni mund triumfi unë në vedhe? E po, vitin tjetër dhe lujë me Partizanin ose me këta dhe lujë ka dhe gërën e parë dhe një kanë rafti në rësë duhet, një rafti duhet ofrej, ofrej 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 triumfi. Nën mëta, nën vjeta ishte. Ja vë ke binan të me, ke në atë. Ke në të zemi. E e lekë të verë, shkon. Ha? Qa të uare? Qa të uare? Jo, jo, e ke në të zemi me e lekë, ja vë ke në lekë, shkon. Po po e dyrë, ja ndeshi. 0-0, tani filloj edhe. 18 minuta ka. Ja shkoj, le. Ja dhe ku bine. E shkon bjosin. Ha? Ja, një nga të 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 Jemi shumë të gjatë që gjithë. Griu, griu që vetë, i gërë në. E kontrolojë, ti që gjithë. E mërë në bëzë. Kërë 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 Stop!
Oferta ta, e në tre. Fort! Si që... Fort!
Haide, to e să dovi tjetri, e! Se e është nga ty, e, sta. I fërke ma më tapi krimi dhe një mundë në mërë. Se e është nga ty, e. Se do t'gjej njerë. Se do t'gjej njerë më të. Zandame. Koj, shkoj, shkoj! Ore, meri, si fitoj një dy luftim kjo, ore, meri, a një. Se kemi pa tre gora. Oma. Are be mirë, are Alice, be mirë. Jepe, jepin ka. Shumë mirë. Merë futë direkt. Futë. Bëj direkt juve. Bravo. Mbyllu. Po mbyllu mo kurri. Mas Fiorellos! Ah, un griu acoma, un griu! Mă! Gol. E bună! Stav me të mbjulli këtë të zonë? Mbjulli pa, që e majti mombi, pësa një majti mombi? Se pa. Se peti? Jo, e pash po e... Golin që ishtë opsa 35 metra? Goli i në sudis? 35 metra opsa. Pao po tjejt, asë i gjëzë. Shajte i baba ti, njëmë. Bruno, i mbra pa ti.
Ngriu, eto, ngriu lart, ngriu lart. Ngriu, ngriu lart i gjumet, ngriu dhe pak. Kudec. Bravo. Hajde këtu, Gjuvel, Gjuvel, zbrit më poshtë. Se më bërë edhe, shumë falim derit e. Falim derit. Ah, ah, ah!
Omnikim bylo. Shiqare fare, jo ai qe fare fare të jo tani. Kur mbaroj pjesë e partë, se tani si të odo, kur mbaroj pjesë e partë. Shkoj qik të jo, se janë dhe dukshme fare të nga 2 metra. Ja, komunikoja kur mbaroj pjesë e partë, Allah. Komunikoja. Da i përbën apur, si kurdo s'këllqyra me përmetin. Ja po, se nga faullu jerdi goli ati, edhe goli par, nga faullu jerdi, 2 kundra 1 me tak, që edhe laveri kundra. Bravo! Et! Am! Ba njeron, ba njeron. E, Sindi, nuk lëm offside, e! Nuk lëm offside! Stai
Des diagonales, Joel. Des se da. Noi, pastor. Noi. Bine, mă sendici, mă sendici. Perdi giù. Banheiro ou cima? Que é no estúdio? Que é? Vai! Vai! Ele chega! Vai! Vai! E o Tivelli? E o Tivelli? O Tivelli? Gipal, ti Gipal. Ndimoj Gjipal! Luaj më shpeta me eto, luaj me eto në luaj! Esa Alessio! Shë, mos bëj zhurmë! Ciao, ciao!
Maroi, ale, maroi! Mira, chacho.
Yeah.
Ciao, Bilo! Barighet! Ei, șere trece pe popor, vedem mai mult, să-ți dai chestia, pasul nu vede, vedem la ta, sorry, nu, șere trece pe popor. Miro mi dice retrete con la bime fatale. Piesa de Paris Teșu. Piesa de Paris Teșu era absolută. Grabim. Griu! E mer, Ciaccio, e mer, bravo, e mer! Fino! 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 Ei, Suna! Suna! Niki, e aroi pe legeni!
O Chacho, o Chacho, ei, ruaj qetësinë ose i menjeje, o Chacho. Chacho. Cindy, Cindy. Qet, qet se i menjeje, qet. Chacho. O Chacho, o presor. Chacho. Ruaj qetësinë ose i menjeje, qet. Nuk e ndryshon më. Cindy! Bruno! Jo, timo, jo, aia, tu ke kundërshtar. Niki! Nik! Chacho, kujdes diagonalen. Ha ti klo. Chacho. Griu, griu, griu Teddy, griu Teddy. Ale, Alessandro. Lëme se ta e mirë ato, Alessandro, Alessandro, ku sta e pa të më burilë? Bravo, bravo, bravo! Bravo, Doku, bravo! Bravo, Doku! Ciao, ciao! Давер! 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 Давер
Teddy Treshinger. Chacho. Chacho. Este Alessio. Și Meremir. Chacho, zbrit poș, milu na brânda, Chacho. Ce da, ulu, ulu, Alessio, ulu poșu. Așa, așa. Ești griu, Dani, griu. Griu să ieri Cindy. Hai, smă, ei! Smă! Cioia, cioia! Vine! Bă, Teddy! Smă! Vite! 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 Chacho, mer pozicion. Jo si mbyllu. Zbrit poshtë dhe mbyllu. Ava, mos shko, mos shko. Zbrit poshtë. Zbrit poshtë. Riu pak lart tani. Ej, Niki! Bruno! Opa, zbrit poshtë, zbrit poshtë, zbrit poshtë, shpejt, zbrit poshtë! Zbrit poshtë! Para, passe seguro. Eu não disse o tucho. Ah, bravo. É mesmo. For fuck. Este não é o
Hop! Ba çapın bir durumu Allah. Gen bas bine çaço. Çet, çet, çet. Es futu se kadal ey. Futu se kadal. Emer, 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 Emer! Emer! Çoğ, çoğ, çoğ! Çoğ, Emer, Emer! Godin! Godin mu? Godin mu direk? Bravo! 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 Bravo, Rima! Haide, hey, Niki, hey, Niki, Niki, hey, Niki, çındır, hey, çındır, o, se ka, koma minuta. Eto, eto, çe, tă, se ka, koma. Si, o, Aldo, si, ka, i bjafi, bro, si, bjafi. Bil, bjafi, bilu, bilu. Quando si si dai di atti, i di atti membri, di atti, giove. Scoi Fabio! Dali, dali! Dalim! Çaçom, bilu çaçom, bilu çaçom! Bilu! Hey, yo, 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 yo! Niki! Bravo, çaço! Bravo! Bravo, Doku! Bravo, bravo, Çaçom, bravo! Bravo, bravo, Cindy! Hop, Biyaz! Hop, griyolar mı? Bravo, Doku! Çaçom! Ya bu geç aço. Bravo. Et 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 sin yes sin ver. Koş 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 ne lan? Bir pot sin ya de be pushimi pot. Bilo plus bilo. Çet! Ey ey! Arbitro! Nie, nie, Çaço! Na sore! Oh!
në mbaj lojën ai, e. Duhet mbaj lojën ai, o barigel. Duhet mbaj lojën ai. Si do që të jetë, e, duhet mbaj lojën ai. Duhet. E. Me rregullore ka drejt kërkojnë parela. Te tjaqo, te tjaqo, aty afer tjaqo, zbrit më posht, aty, vjen në gjokës, në gjokës, hej, ti nga porta jote orë, ashu, aty, aty po. Bravo, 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 bravo. Chat. Zbrit më poshtë. Afro me Aleksandron. Ej, bjullu! Nelaj, më poshtë, Nelaj. Aty. Aty. Aleksandro, kujdes 18 në diagonalen. Zbrit poshtë, Aleksandro! Para, eto! Tu nasore, tu. Abro, qetë, zrit. Qaqo, griu më lart. Ah, Aleksandro, qetë, presor, qetë. Niki, se s'ka dal topi, edhe pak. Edhe, bravo, se s'ka dal topi. Aty. Opa, ngrijemi pak. Haide! Hike to! Bravo! Smaj! Bravo, ale! Ale! Zbrit pot! Eto! Come on, come on.
fi telefoni, să nu șomă rău. Aty mbrojmë. Mbrapa, nuk dalim dot. Qet, aty Nela, aty leta marri, aty. Mendoj sumi, qa, Fabio! Bjonsi! Aty, ti Alessandro. Aty Nela. Aty, qet! Po tre veta hoqën të i të i të i të i të i të Tet në një. Po varë, 2 minuta 22, po varë sa ashtu. E gjashtë. Aty, jo doku.
Jo do ku. Doku jo i vetëm. O doku. Ne laj, 18, ne laj, 18. Aty, aty, kontroloj që aty. Mos i shko. Alessandro, qëtë! Aty, ti, Alessandro, ti. Doku, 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 doku! Ba spine, ej! Afro, Pjosi, afro! Afro! Afro, ju! Qet, Bruno! Josu, Bruno, Josu! Doku! Ej, Bruno! Bruno! Jo në qëndër, në linj! Abra! Te, në linj! Pjosi, Pjosi! Pjosi, brapa! Offside, ej, offside, ej! O, Pjons! Mos dil me! Që që tale aty, aty Alessandro. Aty. Nela, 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 ku des ma spina, ashtu, mbyllemi pa. Fabio! O Bruno, o Bruno! O Bruno! Hai vërti! Po kjo, tu, 7 metro kjo. Folja e Dalia, ç'a bën ai? Topi, topi parashut një orë për të vajtë porta. O Bruno! O Frujuma! Ç'a bën? O Alessandro! Adesso, hajde tu, merë tu. Azra mbytur, hajde tu. Tej, tej, tej! Po tej mund me ato qendra më lojnë ansorë më. Nelaj, më mbrapa, nelaj, nelaj, 18-ën! Nelaj! Doku më mbrapa! Nele, o Nele! Edhe pak më mbrapa, edhe pak! Edhe pak, se kene të mbrapa! Edhe mbrapa, mbrapa! Jo, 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 loj, loj, loj! A, bravo, qet, qet, qet! Alessandro! Rija ti, majte, po si mera! Rija, majte! Më mbrapa, sprit më poshtë, Nele, më poshtë! Bohet, zore! Orqedio, ajdio! Doku, doku, ti doku! Kudes, qa qa! Mos, mos, mos! Mos, mos, mos! Maro, i! I, sa është tjesë, sa në marrë, arë? Êshtë mërë dhe gjithë e shtatë? O, barike, sa është sa? Po kush e mbaj, sa do të laveri? Të ngrej dorën, 3, 2, 5, 7, sa? Qëve, lo Fabio, hajtë të skajgje, hej! Para, para, para! Bilu, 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 bilu! Kush kamo, hej, hej, kush kamo, hej! Maro, e, ka maruar! Shkoj, Alessandro! E, ka maruar, e! Ka maruar, e! Waldo, pjo të njëri sa ashtesa, ova, se ka maruar, është minute 28 e 9-ta. Sa e ka ashtesa? E!
Hajde, marim zon, ej! Fon! Sma! Ej! Maro, ej, kam baruar, ej! Bilo, bjof! Hau! Bilo, bilo! Qaqo, përqindro, qaqo, edhe pas e mbaroj! Hase edhe një minut të shkaj, edhe një minut! Aty, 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 një lej! Doku pak më para! Ej, Alessandro, ba shpinën! Alessandro, diagonale! Qaqo! Shkoj! Fuck, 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 fuck! Ej! Aty, qet, qet, qet! Ce se sesiona, ei? Chacho, oh chacho! Hai să maroi, hai să îmbyll, hai! Maroi, po hai, hai! Hai, acțiuni fundi, dai în brapa, docu! Docu, ne lai, ne lai! Brapa, ciao! Fabio! E mere, mere, docu, bravo! E, te se nasore, te nasore! Cioia, cioia! Cioia! Cioia, te! Mai știi să vă? Eu, te-am făcut direct. Thank you.
Hai, Flori! Haide, Flori! Haide!
Fato. Thank you.
Keri Flamurtarit ka prit 3 penalti. Go!